kjo punë. Kur dalësh, po, kur dalësh. Se ka lut. E uroj të kenë gjetur që uroj që socialistët kenë përfituar në një gjë nga ato 120 milion euro që po vjedhin. Belinda Balluku me Juri Kimin. 120 milion euro po vjedhin, çdo ditë po vjedhin nga 80.000 euro. Nga populli më i varfër. 80.000 euro në ditë. Deri tani ka shkuar 120 milion euro. Uroj dhe shpresoj që të kenë fitu dhe socialistët ato që i mbështesin në i 5 lekë nga kjo histori. 120 milion euro po vjedhin këto zonjat, këto lolot, lepepeqet, që duhet të hetojnë, kur do ku janë një rreshtu si birila para hajdutës. Ja ka lënë shumë mirë, flas më vonë edhe me të gazetar. Ka vjedhur gjë? Kush? Vjedh. E di, e di, Po ta gjente, po ta gjente të vjedh, po gjithë po ja pas apo se di. Po ta gjeni këto lapangjosët, po ta gjeni këto lapangjosët. Je dhe ti lapangjos? Lapangjos janë këta. Vjeri jo. Jo, po, po të kishin gjë, Jo, ja ta them unë. Urdhë ujke, 120 milion euro. Ma fusu me në gjetë, jo me po. E, Uroj të kesh fituar në i 2 lekë. Ardenica 18, 120 milion euro. Uroj të kesh Ardenica fituar. 18, 20 milion ditë. E mbyllur Saliu.